Para disa jave, emri DJ Adam u përfol se do i bashkoj Big Brother VIP. Asako e kujlajmë gjalli shumë polemika pasi ajo shok i Butrin Timerit dhe Kiara sa po kishtë njësur lidhjen me Luizin. Por gjithsesi, Adam nuk u bë kur pjesë e shtëpis. Por i ftuar sot në një emision televiziva i ka folur për çiftin MNZ të momentit. Është e vërtet që pata marrë një ftesë për Big Brother, por nuk ka qenë e vërtet një skenari till për të hyrë mes Kiarës dhe Luizit. Butrinti ka qenë në një presion të madh për shkak të asaj me çfarë janë marrë portalet. Nuk do futesha për të bërë diçka në raportin Kiara-Luiz. Kiarën e kam parë më mirë me Butrintin. Kjo që ka tani me Luizin është një lidhje momentale dhe kam përshtypjen që është një lidhje interesash pas rihyrjes së Kiarës. Pasi Luizi ka ndërtuar themelet në këtë spektakël, mendoj se është një lidhje afatshkurtër.